është burimi ndotjes dhe erës e keqe. Tu në mëgjes dhe më darë nuk kalon do të në ere keqe. Ky kanali hapur i ujrave të zeza është këthyre në shqitësimin kryesor të banorëve të shkozetit në durës, për ora njuz atë është prejnë se ankesat për i dy dekadasht nuk kanë marë përgjigje. Jemi ankuar, kemi vajtur në bashkia, këtu bëm protestë, erdhën se ishte kanali shumë i keqë, erdhën në i pasruan kanale dhe kaqë. As nje nuk përgjigje. Në këtë zonë jetojnë rrëth 5.000 banorë, të cilë thonë si kuj kanal u rizikon shëndetin. Jo vetëm për fmit për edhe për në triturit. Në verë burim infekcionesh. Shumë smundje me energjifmi dhe probleme, shumë problem. Këtu dhe gjithë banjat e lagjes. Edhe do betë akome edhe në kejse, po bëjnë kanalizimet poshtë dhe përse kjo kësë asie ujë do të dyfishoj. Banarë thonë së zgjidhja e vetëmi për këtë situatë në praktë të katastrofës midisore është mbyllja kanalit. Kemi nejë zetët sa vjeqime a këtu, po kështë nejëri kë kanal. Ajo e zgjidhja me mirë, nuk ka absolutisht asin lojt tjetër. Shukoha, ja. kurrim, u rrim ku jetojmë kjo populli, kjo populli vujtur. Durë si rënditët mes qyteteve më të ndotura në vend, spitala pa dëshim është një prej zonave më të prekura, por nuk është të vetëmja. Situate një ashme paracitet edhe në zonën e ishkënetës, ku një tjetër kanal që përshkon lagjen është këthyrë në, në vatër infekcionesh.